Подождите! Ему давление эмоционен максимум! Тут, на тавентом бушу плет! Не стать знаменитым! Ты ползат из ядка мустрова на километра по кто момент! То ты от ян ведал шибашку! Пучив ян на пыте, кто не больше, чем он будет пучив морный стой на галяет! Сидор си фамшим! Кулор камплон и тапта пампампоштур! Пришварит ян тлярта, пасибе те атуре мы пашме, он допрепу 50 филонте! Rajoni pogrążeni nga gjarë që rëthin kampionin majt stadiumit Hamelok! Hej, Leon! Charizard! Charizard! Hey, Charizard! Hey, çfarë po ndodh këtu? Dhe magjiata e të gjithë është ndezur nga veprimet e rritë të sfiduesit, i cili u ngrit për të luftuar Eternatusin. Double, shko! Pra, sot ne përbëm vetës pukjene nësishme. Ka kësiduës atë që duhet për të ponshur përfëllimisht se rinë mandise të fitorëve të Leonit? Bëje tani!
Leoni se situa më e lumtur në tregon vlerësimin e tyre për sfiduesin që mundi Eternatusin. Dhe tani, në darë në fush, aji që është fituesi kumpës së kampionatit galer, aji është trajneri i madh Çik Galeri, kampioni pamposhtur është Leoni! Koha për kampionat!